Americam, Americam. Gazi tha vendet e botes, me shoshni sot po u pikam, deri në fund të gotes. Po dujna po pina, me se shka ne blondina, po cila është kryesoria. Janë në lule në rinis, ma e bukra në me shoqes, është vajza e malsis. Po dujna po pina, me se shka në blondina, po cila është kryesoria. Kryesoria është mësoria.